motivu. Tash se ne kemi domethën fytyrën emblematike të karates dhe sa drejt ti e din, ne edhe që jemi si fëmijët i Jugosllavis, njeriu i parë në televizion që kemi pa, Enveri Drizi. Ka qenë Enveri Drizi, njeriu i parë domethën internacional me famë reputacion internacional dhe na jemi rrit me filmat e Van Damme-it, para me no ka qenë ikon edhe tash ti qysh konsiderohet Van Damme atë kohë për neve ikon, për gjeneratat matë vjetra, do me thonë njëtë edhe për gjeneratat e reja konsiderohet edhe Enveri Drizi. Unë e poshë edhe interesimin e fëmijëve, o zëtë, do me thonë, ati mos më thënë tjera herë të njëtën emision me Enverin se ma mur anën komple. Kje ka ato të mire, kje po? Ja, është privilegj. Më ka rejë thëtë Enveri, apë di? Edhe kur kemi të qenë komunitet të i... Po përse të i këtë gjithë? Ka po brekë, kam gjithë. Shpa, ka Në të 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 Sa dreja i... O, rrimë në gënaur me ndrejë që... Qështë me rrimë, o kërra, ma me... Kopë se nashtë tine... Kjo, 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 Enveri Drizi! Kjo është ati kjo në një budi. Kjo në të otri në kur me drita. Ja, burë, si e pom që në rrimën e erdhe me ndrejës rrimën që donat Beri këtë dona dhe shëtë i mjetë në majhë të mojë. Pa dona që të qëtë i portë të mojë. I e dhe të shtinë i kënarë. Shpeti i shpeti i shpeti i shpeti i kënarë mojë në program të Hollywoodit. Oshë një artesë janë i shumë, po më bjenë mirë. Respekt. Suksese. Kruise për hanë shkelle në palidhe aty këtu. Ja, shumë. Të ka trukë dhe buksa.